Shoh të plenumit. Këtë mbledhje, plenumi e thret Byroja Politike për ta vënë në korrent mbi një tablo sinoptike të veprimtarisë armiqësore agjenturale të banditit Mehmet Shehu. Tablo sinoptike që u aprovua nga Byroja Politike në mbledhjen e pardjeshme. Në këtë mbledhje besoj se pranonin që të asistojnë edhe sekretarët e partë komiteteve të rretheve. Gjithashtu edhe shefat e aparateve të Komitetit Qendror. Jeni dakord? Ashtu. Tashi këtë tablo sinoptike e kam incizuar. Jepi urdhër atij Shoku Haxhi. Tablo sinoptike për veprimtarinë agjenturore të armikut Mehmet Shehu. Join my channel. For just the cost of a coffee a month, you'll help bring digitalization to life. Let's make it happen together. Nga hedimet pas vetvrasjes Mehmet Shehut, 18 tetor 1981, dhe nga dokumentat që kanë dorë partia, rezulton se Mehmet Shehu ka qenë rekrutuar agenti amerikanëve, që kur ndikte shkollën e Fucit në Tiranë. Me urdhër të këtij, Mehmeti shkoi për studime në një shkollë ushtarake në Itali. Po me urdhër të agjenturës amerikane, ai shkoi edhe në Spanjë. Pas thyerjes së luftës antifashiste të Spanjës, Mehmet Shehu shkoi në një kamp refugjatësh në Francë, ku ndënjë 3 vjet, në një kohë që shumë shokë të tij u arratisen. Në kamp, ai u rekrutua edhe agent inteligjencë servisit angles. Prej andej e tërhoqën një oficer i Gestapos Gjermane dhe një i simit italian. Kaloi nëpër Itali, ku mbajt 2 muaj, pastaj ju dorëzua në Durrës spionit famkeq Manku Kaleshit, i cili pas 20 ditësh e liroi dhe Mehmet Shehu shkoi në Mallakastër dhe u lidh me organizatën e partisë sonë. Gjatë luftës nacionale shqiptare, Mehmet Shehu dhe grua e tij Fiqerete Sanxhaktari ishin rekrutuar si agent të Jugosllavëve nga Dushan Mugosha. Ai me pseudonimin agjenturor Mish, Mehmet Ismail Shehu, ajo me pseudonimin Fisa, Fiqeret Sanxhaktari. Nga vetë dokumentat e shkruara të Mehmet Shehut, vërtetohet se ai ishte pjesëtar i komplotit të Beratit bashkë me Koçi Zozen e Menako Spirun, pavarësisht se nuk ishte në Berat, nëntor 1944. Menjëherë pas qërimit, Mehmet Shehu, qoftë për të kënaqur ambicjet e tij karrieriste, qoftë me urdhër të shërbimit sekret amerikan, u vu edhe në shërbim të shefit të misionit sovjetik në Shqipëri, agentit të kundërzbulimit sovjetik majorit Ivanov, duke i bërë raporte të fshehta me shkrim kundër udhëheqjes e vizë Partisë Sonë Komuniste, ku i kërkonte të ndërhyej nga sovjetikët dhe nga Titoja, të cilin e cilëson si figurë të madhe, që të ndryshohej gjendja në Shqipëri, se me Enver Hoxhën nuk e cet. Mehmet Shehu edhe gjatë luftës kishte shprehur shenja pakënaqësie, sepse në konferencën e parë të vendit në Labinot në mars 1943 u zgjoll vetëm kandidat i Komitetit Qendror. Dhe nëpërmет në Kongresin Antifashist Nacional Shqiptar në maj 1944, ati
nuk ju dha grada general, si disa të tjerve që ai i përbuste. Mehmet Shehu donte të haroheshin gabimet që bënte, duke shkelur vijin e partisë e duke mos zbatuar urdhrat e shtabit të përgjithshëm, për të cilat ishte kritikuar disa herë, e që tani kuptohet qartë se nuk i bënte paqëllim. Kështu ai përdori terrorin në fshatrat ku kalonte brigada e parë, për të diskredituar partinë dhe forcat partizane. Ngriti në legjendë në thonjza marshimin e madh për shpëtimin e shtabit të përgjithshëm nga rrethimi gjermano-ballist, të cilin jo vetëm se shpëtoi ai, por humbi me qëllim 2 javë në vend të 2 ditëve, duke futur forcat e brigadës në disa shtigje të rrezikshme dhe duke shkaktuar kështu që shumë trima të kësaj brigade të binin heroikisht. Mehmet Shehu kundërshtoi urdhrin e shtabit të përgjithshëm për kalimin e divizionit të parë mbi shkumbin në veri, sepse ky urdhër ishte në kundërshtim me strategjinë e anglo-amerikanëve, që donin ta mbanin Shqipërinë e Veriut në ndikimin e vet me forcat e agjentëve të tyre Abbas Kupit, Muharrem Bayraktarit e bayraktarëve të tjerë. Mehmet Shehu erdhi në Shqipëri e luftoi jo si komunist e partizan, por si mercenar dhe i dërguar nga anglo-amerikanët për të shërbyer planeve të këtyre për të ardhmen e Shqipërisë. Pas vetvratjes në kasafortën e tij, ju gjet një program i shkruar me dorën e tij, që në kohën kur erdhi në Shqipëri, që s'ishte që tjetër përveç se një program demokratiko borgjes, ku nuk flitet fare për socializm e Parti Komuniste, por për shumë parti, ashtu si që munduan të bënin misionet anglo-amerikane dhe grupet reakcionare që i mbështetën këto në periudhën me njëherë pas lirimit të vendit tonë. Në këtë kontekst kuptohen më qartë lodrat akrobatike dhe qëndrimet kontradiktore të Mehmet Shehut gjatë luftës nacional shqiptare dhe pas lirimit. Para e pas plenumeve të 8 e të 11 të vitit 1948 të Komitetit Qendror, herë duke mbrojtur tezat jugoslave, herë duke u kundërvënë atyre i mbrojtur në hijen e këshilltarëve sovjetikë. Në plenumin e 8 na konspirua u dënua dhe u denoncua nga jugoslavët e Koçizozja si armik, kurse ky Mehmeti u cilësua si anti-jugoslav dhe nga shefi i shtabit të përgjithshëm i ushtrisë u bë ministër i komunikacioneve. Erdhi plenumi i 11 pas letrave të Partisë Komuniste Bolshevike të Bashkimit Sovjetik drejtuar Partisë Komuniste Jugoslave dhe Mehmet Shehu nxitoi të afishonte veten si flamurtar të vijës së drejtë në mbështetje të Bashkimit Sovjetik e të Stalinit. Pas letrave të Partisë Komuniste Bolshevike të Bashkimit Sovjetik, pas plenumit të 11 e Kongresit partë partizane deri sa vdiq Stalini, 1953, Mehmet Shehu publikisht fliste e punonte në frymën e vijës partisë, duke mbrojtur Bashkimin Sovjetik e Stalinin, duke demaskuar Titon e klikën e tij si agentët të imperializmit, ashtu siç bënte gjithë partia jonë.
Pas vdekjes së Stalinit, ekipi që erdhi në fuqi dënoi Berien, shefin e KGB-së sovjetike, për shumë shkelje të legjishmërisë. Ne i kërkuam Mehmetshehut të shikonte se mos ishin bërë gabime dhe në organet e Ministrisë sonë të punëve të brendshme që drejtonte ai. Mehmetshehu u tremb se mos kishim zbuluar lidhjet e tij me KGB-n sovjetike dhe e pësonte Siberia. Shkoi tek ambasadori sovjetik Levitkin, të cilin e siguroi për besnikërinë e tij ndaj ekipit të ri krushovian që erdhi në fuqi dhe kërkoi mbrojtjen sovjetike sepse sipas thënieve të tij Enver Hoxha e shihte me dyshim. Dhe për këtë ishte shumë i tronditur. Levitshkini e këshilloi të shkonte tek Enveri dhe të sqaronte pozitën e tij, duke siguruar se dhe ai do ta mbronte. Dhe Levitshkini erdhi tek unë, më parashtroi shqetësimet e Mehmetshehut dhe më tregoi se e kishte këshilluar të vinte tek unë. Mehmetshehu nuk erdhi për 2-3 javë. Në një takim me Levitshkinin ki më pyeti nëse kisha biseduar me Mehmetshehun. Ju përgjigja se ai nuk kishte ardhur fare dhe nuk mendoja ta thrisnja vetë, sepse duhet paraqitet ai të bëj autokritik mbasi e konsideroi gabim vajtjen e tij te Levitshkini pa biseduar më parë me mua si sekretar i parë, kundrejt të cilit kish ankime. Levitshkini u shqetësua dhe urdhëroi Mehmetshehun të vinte tek unë. Ky dërgoi më parë Fiqershehun të tatonte pulsin tim. Kjo erdhi të dinte se çfarë kish Mehmeti, që është jashtëzakonisht i shqetësuar në thonjza, sikur vetë ajo vdekje. E të pjesë ai me ne. Mehmeti u sigurua kështu se ne nuk kishim bërë ndonjë zbulim, ne nuk kishim ndonjë dyshim kundër tij. I shtirë dhe nga Levitshkini, ai erdhi tek unë, bëri autokritikë, bëri gjithashtu autokritikë dhe në biron politike dhe në pleniumin e Komitetit Qendror, duke thënë se kishte bërë një gabim të rëndë, që kishte shkuar tek ambasadori sovjetik për t'u ankuar për sekretarin e parë të Komitetit Qendror, pa biseduar me të dhe pa e shtruar çështjen në udhëheqjen e partisë. Më vonë ngjau diçka tjetër, që e trembi dhe e shqetësoi shumë Mehmetshehun. Sokrat Bufi, kuadër partie, që studionte atëherë në Moskë, i dërgoi një letër Komitetit Qendror ku thoshte se Mehmetshehu është provokator. Mehmetshehu u tërbua nga kjo dhe kërkoi me këmbëngulje në sekretariat dhe në biron politike të Komitetit Qendror disa herë dhe tek unë që Sokrat Bufi të arrestohej e të dënohej. Ne nuk e pranuam propozimin e tij se ishte në kundërshtim me normat e partisë, vetëm për faktin që ai kishte bërë një kritikë ndaj një udhëheqësi partie. Duke qenë se Sokrat Bufi u emërua nën kryetar i një komiteti ekzekutiv, rrethi Mehmetshehut ju ngjall më shumë krimbi i dyshimit se mos ne kishim zbuluar gjë për gjinahet e tij dhe vendosi të qëndronte si mbi prushe, të jetonte e të punonte në ankth. Ardhja e Krushofit në fuqi
dhe Kongresi 20 i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik solli afrimin në mes revizionistëve sovjetik dhe titistëve. Në bashkëpunim dhe në unitet të dy palët, ndërthur plane, e filluan nga veprimtaria për të ndryshuar gjendjen në lëvizjen komuniste punëtore ndërkombëtare, e sidomos në vendet e demokracisë popullore, në favor të synimeve revizioniste të Krushčovit dhe agentit të imperializmit Titos. Si në Poloni, në Ungari, Bullgari, Çekoslovaki, Rumani e tjerë, ata u arvatën të rehabilitonin edhe në Shqipëri grupin agentural të tyre Koçi-Zozën me shok, por dështuan. Si udhëheqja jugoslave dhe Suslovi zyrtarisht kërkuan rehabilitimin e Koçi-Zozës. Do me thënë, të ktheheshin te plenumi i Komitetit Qendror të Beratit, të pranonim të quajturat gabimet të partisë sonë si vijë dhe në marrëdhënie me jugoslavët, gjë për të cilën edhe atëhere nuk mund të thuhet se bëhej pa dijenin e shefit të misionit sovjetik në Shqipëri, majorit Ivanov, miku të ngushtë të shefit të misionit jugoslav në vendin tonë, famkekit kolonel Velimir Stojniçit, i cili organizoi prapaskenat e komplotin e parë titist në pleniumin e ditë të Komitetit Qendror në Berat. Në kuadrin e veprimtarisë të edhshme të Krushčovit e Titos, pas Kongresit të 20, agentët e këtyre në Shqipëri me Mehmet Shehun, Bekir Ballukun e Fikret e Shehun në krye, në lidhje të ngushtë me ambasadën jugoslave dhe atë sovjetike në vendin tonë, organizuan komplotin për devijimin e konferencës partisë për Tiranën, me synim e vjetër për të rrëzuar udhëheqjen në shëndosh të partisë, për të rehabilituar elementet antiparti dhe armik të popullit, Koçi-Zozën me shokë, për të ndryshuar vijën e për të shkuar në kongresin e partisë që kishin përpara në binarët, që na kishin shtruar si pas i dënuar së, por edhe atë që ndik një grupi komplotist i konferencës së Tiranës u shpartallua. Disa u përjashtuan nga partia. Disa të tjerë, ata që dolën se ishin në lidhje me ambasadën jugoslave, se për ambasadën sovjetike atëhere nuk kishin të dhëna, ju dhanë gjyqit. Por kryesorët shpëtuan. Mehmet Shehu e Bekir Balluku, i cili ishte i deleguar i Komitetit Qendror në këtë konferencë, fsheh në këmbët, dënuan komplotistët, kurse Fikret Shehu, që ishte sekretare e parë, faktin ashtu në një krizë nervore, ti ku tu u bëndo një koment paguar në dorë nga jugoslavët, por as këta nuk mundën të shfrytëzonin këtë akt në shtypin e tyre, zyrtar, veç ngarkuan në gazetë të studentëve të Zagrebit të shkruante dramën në thonjza që kishin ngjarë në mbledhjen e udhëheqjes shqiptare, sipas versionit që kishte planifikuar UDBA. Në thonjza, Mehmet Shehu, sipas kësaj gazete, kishte qëdhuar me revole më këtë apo atë markë e kalibër kinez, por shokët e Enver Hoxhës e kishin vrarë atë. Fati e Enver Hoxhës nuk dihet. Mbiten thonjzat. Skenarë, sipas filmave Far West e bambumet
që ngisin në salunet e asaj kohe. Shëbësh, dëshirët, por agenti i tyre u fut në dhe si qeni, ose mirë të themi se karta e madhe e superagentit të CIA-s, të UDBA-s, të KGB-s në Shqipëri u doqë si dhjam qeni. Shqipëria i ka ndihmuar kurdoherë Kosovën dhe popullsinë e viseve tjera të Shqipërisë në Jugosllavi. Por Kosova, gjithë shqiptarët që u ngritën në demonstrata, nuk e dinë se shëndim kolosale i dhanë edhe ata Shqipërisë, duke shtrënguar UDBA-n jugoslave të dikte kartën e shpresës madhe dhe të fundit për të përmbysur udhëheqjen marksiste-leniniste në Shqipëri, që kishte demaskuar vazhdimisht dhe po e demaskonte këmba këmbës Jugoslavinë, tradhtin ishte, vetë administrimin, mos angazhimin, këta agentur të ndyrë të imperializmit amerikan, angles dhe reaksionit ndërkombëtar të social-demokracisë e kujt duash. Bashkë me Mehmet Sheun, agentura e imperialistëve, social-imperialistëve dhe agenturat e tjera, si që është dhe UDB-ja Jugoslave, muarën një grusht që do të ndjejnë për shumë kohë. Tumori i madh kryesor u hoq, u pastrua rreth e rrotull trupi i shëndos i partisë. Partia e di që mikrobet të tjera të mbetura mund të prekin celulat veçanta. Mikrobe të rinj mund të dalin në trupin e saj të shëndosh. Prandaj, asnjëherë nuk duhet të na mungojë vigjilenca. Duhet vigjilencë dhe punë. Punë për të realizuar planet, për të ngritur vazhdimisht mirëqenien e masave, punë për të forcuar më tej unitetin e partisë dhe të popullit rreth saj. Punë për forcimin e mbrojtjes së thellë, punë e palodhshme e vigjilente, kurdoherë vigjilente, për të mbrojtur fitoret e arritura me aq gjak e sakrifica, lirin, pavarësinë, fitoret e socializmit. Të mos harojmë se armiku nuk flë. Të mos harojmë nëse këto fitore i kemi korrur janë arritur në bazë të një vije të drejtë marksiste-leniniste, të besnikërisë ndaj idealeve të socializmit e të komunizmit, të ndjekjes klasikëve tanë të mëdhenj Marksit, Engelsit, Leninit dhe Stalinit mbi luftën e klasave brenda vendit e në radhë të partisë, si dhe kundër armiqve të jashtëm, imperialistëve e social-imperialistëve, reaksionit ndërkombëtar dhe agenturave të tyre. Thirrja e partisë ka qenë dhe është punë e vigjilencë për të mirën e popullit dhe të ardhmen e brezave të rinj. Të rrojë partia, lavdi marksizëm-leninisëm. Në këtë rast, propozoj që të marrim një vendim. Çka bëmë sot këtu? Dhe ta këndoj shoku Ramis këtë vendim. Komiteti Qendror i Partisë Punës Shqipërisë, në mbledhjen e tij të datës 24/9/1982, basi dëgjoi fjalën e mbajtur nga sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, shoku Enver Hoxha,
ku parashtron një tablo sinoptike për veprimtarinë agjenturore të armikut Mehmet Shehu, vendosi: 1. Të miratoj plotësisht tablon sinoptike për veprimtarinë agjenturore të armikut Mehmet Shehu, të parashtruar nga sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, shoku Enver Hoxha. 2. Të miratoj vendimin e Byros Politike, që tabloja sinoptike për veprimtarinë agjenturore të armikut Mehmet Shehu të punohet në të gjitha organizatat bazë të partisë. 3. Të porosit të gjitha organizatat dhe organet e partisë, të gjithë komunistët, që në krye të masave punojse, të forcojnë vigjilencën revolucionare dhe luftën kundër armiqve të klasës, të rritin mobilizimin për realizimin e detyrave të planit dhe të ngrejnë gatishmërinë luftarake në çdo drejtim. Plenumi i 4 i Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë. No. Sì. Kemi dhe një vendim tjetër që duhet pranuar ose jo. Siç e dini, Byroja Politike ka marrë disa vendime gjatë kësaj kohe për ka autorizuar arrestimin e disa armiqve që ishin në gjirin e Komitetit Qendror. Prandaj propozohet plenumit që të aprovohet ky veprim i Byros Politike. Konkretisht, Komiteti Qendror i Partisë Punës Shqipërisë, në mbledhjen e tij të datës 24 shtator 1982, miratoi vendimet që ka marrë Byroja Politike e Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë si më poshtë. 1. Të përjashtoi nga Komiteti Qendror dhe nga partia për tradhti të lartë Feqor Shehun, Mihallaj Ziçishtin dhe Nesti Nasa. 2. Të përjashtoi nga Komiteti Qendror dhe nga partia Thoma Dinin për shkelje të rënda të ligjeve, falsifikime dhe mashtrime të përsëritura që i ka bërë udhëheqjes partisë dhe shtetit. Plenumi 4 i Komitetit Qendror. Kjo është brenda statutit. Këta u zunë në flagrancë në komplot me Mehmet Shehu. Ki tjetëri u bënë hetimin. Mbaruam. Të gjithë shohë e gjenden në vendin e tyre. Se nesër në mëngjes do të bëhet aktivi i partisë në çdo rreth, ku do të marrin pjesë edhe të ftuar njerëz të artit, të kulturës, patriotë, veteranë. Edhe të lexohet kjo. Ashtu. Dhe pasi të lexohet kjo për një herë, të gjithë antarët e komiteteve të rrethëve, të deleguarit ose instruktorët e tyre, të venë në çdo organizat bazë dhe të lexojnë këtë që lexuam sot këtu. Edhe kur të kthehen, të japin raport me shkrim mbi gjendjen morale politike të popullit të partisë, që padyshim është e shkëlqyer. Armiqtë duhet dridhen. Diktatura e proletariatit do të godasi jashtë, pa hezitim, të gjithë ata që rrezikojnë interesat e ateut, socializmit e të partisë. Tashi, mbledhjen e mbidhim, juve do të bëni pushim dhe do të dëgjoni disa deklarata, se janë shumë, të armikes Fiqret e Shehu, të regjistruar në magnetofon, si edhe të djemë të tyre. Hetusia vazhdon për këta edhe për gjithë tjerë.
Roj partia.